dy djetarë të mdhej të kohërave të kaluara janë takuar në Arafat, e njëri e ka pyet tjetrin, i ka thonë: kush është njeriu më i dështuar sot në këtë ditë Arafati, kush ka humbur më shumti? Ja ktheu shoku i tij, ky dietar tjetër, i tha: më i dështuari sot është ai që mendon se gjithë këta njerëz që kanë dalë sot këtu i kthen Allahu duar thot, pa ja u falë, pa ju përgjigj. Ila Arafatin sanamdi gada. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: ai i cili e agjeron ditën e Arafatit, ja falë Allah mëkatet e vitit të kaluar dhe vitit vijues. Mëkatet e përditshme, mëkatet e zakonshme, mëkatet që nuk i kushtojnë vëmendje, mëkatet e përditshmërisë, e që grumbullohen mund bënë sa bjeshka, e kodat e larta. Ai që respekton këtë ditë, ai që agjeron këtë ditë, Zoti ja fal të gjunahet. A nuk është ngjarje e madhe? Po a ka ngjarje më të madhe për mua e për ty se ajo ditë kur thuhet ti kon fal gjunahet? Nuk ka lajm më i gëzueshëm për neve, nuk ka. Nuk ka ngjarje më e madhe për neve se falja e mëkateve,